tregoj se çfarë më ka ardhur. Te kjo kutia këtu që është plot. Shikoni, ka dhe akoma produkte brenda. E t'ju tregoj dhe juve çfarë më ka ardhur. Është nga kjo firma këtu. Nuk mund ta them dot. Edhe janë këto maskat me kolagjen, një maska roz. Dhe janë produkte koreane. Janë katër maska. Këtu kemi një vitamin C numri 5. Ky ishte numri 2 i maskave, se këtu kanë dhe numrat. Këtu është numri 2 i maskave, kurse këtu kemi numri 5 plus, këtu është vitamin me vitamina serum. E këtu. Dhe që ka me këtë këtu, shikoni, që e fut brenda dhe përdor. Shumë e mirë kjo që ka me qesën e vetë dhe nuk që ka kjo brenda. Shumë e mirë dhe shumë e pastër. Këtu kemi një serum, numër 2 përsëri serumi, do më thënë serumi që e ka bashkë me maskat. Numri 2, numri 2. Përsëri me kolagjen brenda, çdo gjë që ka me kolagjen. Ja dhe serumi, shifni se i bukur që e ka. Serumi me paska vetë të brenda. Të edhe, shifni si duket, sa i trash. Nuk kanë aromë, kjo është gjë e mirë. Se më nuk më pëlqen produkte që kanë aromë. Pastaj këtu kemi një lifting që të tërheq këto këtuja, këto këtu, po patë, do më thënë, unë e kam buzëqeshjen vetë, kështu që më bëhen këto këtuja. Po, për sytë këtuja dhe për këtu, pse jo mos të ruajmë ime. Dhe është kjo këtuja, për lifting. Ja pak. O, sa i bukur që e ka. Shifeni. Ky që e ka numri 9 plus. Shifeni sa i bukur që e ka. Nuk e kam. Imensa më erdhën, nuk e di se si janë. Të provojmë dhe këtë, të provojmë. Prisni disa të vesh, shifeni. Sa i mirë. Nuk bje. Shifeni si është. Nuk vjerë, nuk bjerë, më falni, nuk bjerë. Që ka shumë i mirë. Pastaj këtu kemi një toner.